идет, Экалуан, мале дыма партизан. Аннадимер, дюстекотер, Ище портер, леще мейерман, Ден мале фритера э. Kushe disa herë ke qarë kësaj rrugë e kia. I e mësuar. Ashtu është vërtet. Por kësaj rrallë kam një merak të madhë. Qojmë lajmin e fillimit të sulmit. E që është kjo lufta jonë. Bën vëllezër kokë e njerës të panjohër më parë. Dhe kupa. Në këto male. Në palës të dimrit. Nga të kemi o shok? Nga Tirana. Nga ta të gjimnazit. Aha. Luftërat nacional qilirimtare janë të ashpra, tepër të pa barabarta. Dhe përveç bive të popullit nuk ka kush i bën tjetër. Po korje në një zonë faret pa njohë, nuk e kuptoj pse erdhe. Barakesh? Jo, jo. Po a nuk ishte lebra i batalioni juaj? Pse erdhe ti? Kishte, po. Unë ngula këmi pari. Mos baragabim? Jo, mori uruar, jo. Por male duan njerëzit e tyre. Unë ngula këm më shumë. Ngule këm më shumë? Pse? Si kur të më thonin mua, del vullnetar për shkollë nuk dilja. Edhe për kursen e të mësuarit e shkronjave, me deturoj komisari. Më urdhëroj duat të them. Patish për mua nuk dilja vulletar, jo. Edhe shkronjët për 100 vjet nuk i mësoja. Kurse ti pse ke ngulur këm ka shumë kër nuk i njeh malet? Apo mos ke bërë ndonjë gabim për para dhe kështu deshe të laja faj? Jo. Unë ngula këm sa shtu duaj. Mbase. Kush e di? Mbase kështu duaj. Po mos u mërzit në të thash ndonjë gjë. E kam fjallën se në këtë rast do t'ishte më mirë si kur t'ishte vëndes. Por ti ke të drejtë. Partizanët janë të gjithë një lojë. Ne jemi shokë dhe fjalla shokive ka pak çdo gjëje. Aq më mirë që jemi të dy se kjo rrugë në dimër zgjat sa shumë. Dhe kur nuk ese me këgëmbe një laftë të zëgjumi rrugës. Thank you.
Qërë Sander? Shumë bukur kjo. Po, lulebore, do të gjejmë këti? Eso, Gjanec, nuk ka lulebore këtu. Gjuna. Qëfar gjuna? Që s'pas ka lulebore. Mos u mërzit dhe për ka gjë. Lulet e borës duon truhet të ngrohët. Rriten poshtë pranë burimeve. Nxitoj një qikë tashti. Dhe shumë të arrim majën? Ja, edhe ca. Pa kur të arrim majën nuk nga mbetet me ullë. Si, s'na mbetet me rrugë? Hiç gjë nuk mbetet. Deti. Kështu e kanë këto të uruara. Dalim pa pandehur dhe pa taksin fare. Më dhajnë. Zojtë dy nga dy jetojnë në fole, qajnë qjeline dhe shkojnë si rrufe. Erdi prili shkriu bora maleve, majave bie këmbora majave, majave bie këmbora majave. Qëkanga? Erdi prili shkriu vë sa vonë shkrinë bërë. A do në të hashë? Po ti? Ullu. Të na bëj mirë. Ti more fare pak për vete. Hajde, mori uruar. Mua më delë dhe më të pronë. Pastaj në gjep kam edhe copën tjetër.
Do të ndajmë kur të kaptoj majën. Edhe atë kështu ke për të ndarë. Ha, Gjan, ha. Shketi se si e ndajun. Jo. E ham pasaj. Orte këbore, këtu në majtë malit fillon me blegrim, por po është thoneve mbaron me ullurim. Si fillon me blegrim? Po ja kështu, këtu sa njës duket si manari urtë, një grush borësht. Por atje po është thellë në këmbët e malit bëhet sa një gërmarë. Të vretës të paguan, ullurim si uqit në shëndrej. E të mërshme. Ropa me lahtarës. Lugu një ujqish. Hiqë o pingën. Qëtë? Hiqë. Pse nuk thua që ti je zbathur? Do t'jen shqyrë të ashti. Kur unë nisëm akoma mbash. Se gënjen, ti i ke patur të qera me ko. Je nisur si për dasëm, le vend fare. Atëherë nuk pikonin gjak. Hiqe dhe opingën tjetër. Qa? Hiqe të dy opingët, thash. Qito? Hiqe. Mbati këtë mjetë. Pa ty? Bëja dhe pa to. Nuk i mbathë. Mbathë më arë të themë. Nuk i mbathë, pse ti qe, nuk je njëri që te zi zbathur? Një loj është. E mos Andrë, një loj është. Njëri jam. Jam suar unë te zi zbathur. Hajde mbathit është ti mosu, bëj si gratë e liga. Nuk i mbathë. Mbathi, Gjan, mbathi. Dëgjo mua, unë kam bërë dhe bëj dhe pato.
bën ashtu. Meri. Meri, unë me këto pingët e tua shkoj deri në Tiranë. Gjithë të dimër, ata jezitet e Hitlerit kujtuan se në thanë si sinapin. Kur fap ne, u dalim papandehur dhe hidhemi në sulm. Do t'i thajmë ne ata si fare në sinapit. Do t'i grimë si duhanim i bëjqak. Na, do t'i bëjmë, fare do t'i shuhëmë. A më merë veshë, Sander, se qëlajmë shpijem ne për batalionin atje në brek të dedit. E di? Ndaj do la dhe unë vëlletar, korier, si ti, që të qojmë këtë lajmë të sulmit. Para një javën më vranë baban, paske hak të madhë për të marë. Të gjithë bashkë do e marim hapë. E që do të vejtë të djelen që vjenë. Do të erdhe gjaku i Gjermanit lumë. Pse është ka që i fortë këj njeri? Pse është rritur maleve? Nuk besoj tjetë e gjitha kjo. Ka dhe të tjerë të rritur që banë maleve, por si janë të gjithë si këj. Mos valë që është i vuetur dhe si kjo asë njeri tjetër në botë. Mundet. Po, që më tha komisari për te? Ullës do kesh një shok të mirë. Për kalavus do kesh komunistin kia. Këtës duhet të arroj kur. Kia është i maleve, është i vuajtjeve, është i luftrave. Por kjo është komunist, kjo që qënë lajmin e madhë të sulmit. Dhe unë jam shok i ti. Që fatë për njeri unë të këtë shok të tilë. Këshu i pa që gjithë jetën shokët. Jam njeri me fatë. Do vi pa tjetër dita që dhe unë të jemë si e i. Se edhe kjo njeri është Mishe Kockë. Shqiptar është. Komunisti kjo. Thot që do të bjerë borë dhe do të kesë të rritë fort. Ka rezik të mbasim rrugën? Jo, rrugën unë e një edhe natën, po ka rezik të në rëmbes të hija, ose të në qajnë uqrit. Uqrit? Uqrit. Ujku mjergull dhe? Po, mjergull dhe nasi kjo që po vjenë.
interesant. Tek London i përmbetzuar që orteqet shkaktojnë edhe nga shpërthimet. Nga valjt e shpërthimet. Ku the ke kënduar? Tek hotel Londoni në Vlorë? Jo, tek Jack Londoni. Është një shkrimtar që ka shkruar për borën dhe për njerëz të veriut. Aha. Kam dëgjuar se në malësitë e tropojës bën më ftohtë se në anën tonë. Është e madhe Shqipëria. Ka male shumë. Jo, ai nuk e ka fjalën për malet tona. Ai tregon për vende të tjera më të ftohta. Atje i bëjnë shtëpitë për të borë. Jo, more. Hajde, bot, hajde. Mire kam unë kur them se bota është e madhe. Çfarë vendi që njerëzish nuk kanë të. Këtë dëgjuar për Londrën kjo? Andaj e ka marrë mbi emrin e shkrimtarit. Çfarë the për Radio Londrën? Kam dëgjuar, si s'kam dëgjuar. Është ajo bushtra që na thot zëvendës komisari se na shan neve partizanët e Shqipërisë. Dhe lëvdon Kopukët e Abbas Kopukut. Kësandër, bëjë e mërtezi pas ka zjedhur e shkëmtari, pas ka se të regove për borën e barë. Kishe shkarë gjikundi. Gjithë kjo mjergu. Eshte pa besë vira unja. Na jo burat i dali ma tanë. Dhe dy gjo, mos shkëput nga unë. Vishës të qëmë! Në mërë të rushkullur! Për besët e djallët! Kjero unë i da letër! Ama ju kërrejshë në lëmbët!
Bahu, Gjan, ja sa të arrim të ekstanet. Pa do të ndezim një zgjarë që do të ngrohen edhe gurët. E jo ma ne që kemi misha dhe gjak. Nuk e parë zjarët të tilti që të ngrohen gjakun dhe shpirtin. E jo ma për plagët e uqereve që nuk do në t'ja dish. Por as për ato të Gjermanit. Sander, ma thua një lafë e uvor. Bau, Gjan, bau se kemi kohë të vdesim. Kemi gjitha të luftë për të bërë. Na përrejtëm shokët. Dë gjënë vla. Ajde, më të lumë të durove ca. Qënë ke tri me shkuar trimave. E qështë nasja para teje. Iqë gjë nuk është. Po i këndohet këngë. A do të ta këndo njerë? Mirë. Ja të gjoj. Mua s'ma lidhi Turqia, jo do më lidhi Italia. E bukur thua? E bukur. E bukur që qkeme të. Por ty do të këndohet edhe më bukur. S'më tremb bora, s'më tremb mali, e ha ujkun për së gjalli. Ndurro dhe ca. Kështu në ingrohnim në duart, kur në ma vjoseshin nga acari, kur qem të vegjil. Edhe ty ti ka ngrohnë në njerë nëna, se njeja nënët, të dhamshura. Si ato asë një tjetër në botë. Kjo. A Gjan. Të djelin e parë të shkurtit. I bëj të falë. Ti bëjt të falë. Nënës. Modrës. Vëllaj.
shokëve. Gruas. Kujt i bëj të falë? Deti janë shokët. Kështu na tha komandanti.
dielën e parë të shkurtit. Filosofi. Shokët, duhet të din se të dielën e parë të shkurtit fillon sulmi. U çlirua nga alli që kishi i keq qenë nëna, djalë. Shkoni lajmëroni dimt. Keq qenë nëna. Ku janë shokët?
Këtu janë, jeto do t'i shiko që atë ke që e mëna. Këtu janë. Do t'i shiko që atë ke që e mëna, këtu janë. Të dielën e parë të shkurtit fillon sulmi. Mirë, faleminderit kjo. Shlodhështi. Ai tjetri i gjimnazit. Mbeti tek stanit. Kjo, pushkën e partë sulmit, do e shkreshti. Pas një dimri erë prëndela, rëndi plohot me partizanën, trimat e liris u përleshën me Gjerman. Luftrave jo nuk u lodhen, nuk unë poshtë në prest, Viteve që njës, mbushur gjokset me njëri. Të vejgjëlis,